Problemi për të pajisur me një vizë, si rezultat i procedurave burokratike që sjellin everite e kosovarët, është tema që shtjellohet te filmi metrazhi të shkurtër Vul, me regji dhe skenar të Valmir Tertinit. Filmi Vul me skenar dhe regji nga Valmir Tertini që flet për një punonjëse të papërgjegjshme në ambasadën gjermane në Prishtinë. Projekti regjisorit Valmir Tertini flet për telashet e kosovarëve për të pajisur me vizën Schengen. Ka qenë Vul, është regjisori i ri Valmir Tertini. Për filmin Vul. Regjisori Valmir Tertini. Filmi radhës i regjisorit Tertini me titull Vul. Filmi Vul me skenar dhe regji nga Valmir Tertini. Përfunduar gjirimet për filmin Vul me skenar dhe regji nga Valmir Tertini, të cilat janë realizuar në Tiranë dhe Prishtinë. Ky është filmi 5 i regjisorit Tertini që deri më tani ka 19 çmime ndërkombëtare dhe 3 kombëtare.